Do nisim me temën e parë, sikurse edhe ju bëm edhe në hyrje, do flasim për ardhjën e Zelenskit në Tiranë. Shqipëria në fakt po mirëpret Zelenskin për herë të parë, presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky, në këtë takim të rëndësishëm që do bëhet në vendin tonë, një takim bilateral për marrëdhëniet mes dy shteteve, por sigurisht për diskutuar të çështje të tjera të sigurisë, çështje ndërkombëtare, të cilat janë me rastin. Lideri i Ukrainës do të jetë i pranishëm në këtë event, ku do marrin pjesë edhe zyrtarë të tjerë të Brukselit, lider të vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe Europës Juglindore. Sigurisht për ta diskutuar gjithë këtë çështje, ne nuk do ndalemi shumë gjatë, sepse kemi një agjendë goxha të ngjeshur, takime zyrtare, do takoj kryeministrin Ramën, presidentin Begaj dhe kryeparlamentaren Lindita Nikolla. Gjithashtu detajet e vizitës nuk janë konfirmuar edhe zyrtarisht për shkak të nivelit të lartë të sigurisë, duhet thënë. Në fakt është njoftuar që ditë me datë 26 do të ishte samiti, më pas duke sikur pati sigurisht shumë pikpyetje, mediat u përpoqen që të kishin disa detaje. Por ajo çfarë ne duam që ta nisim sot bisedën është në fakt vazhdon ende që të jetë një situatë të ngarkuar. Ukraina vazhdon ende që të jetë në pushtimin e Rusisë, pra në zbarkimin e asaj ushtrie, një lufte në fakt për të ruajtur shtetin e tyre, Ukrainas. Një situatë goxha e tensionuar që ka ardhur nga veriu i Europës. Por ajo çfarë ne në fakt jemi me shumë, sigurisht edhe krenari ndërkombëtare, është bashkëpunimi që kemi patur me Ukrainën. Ky bashkëpunim dhe mbështetja që i kemi dhënë Ukrainës, situatës së Ukrainës, ashtu siç kanë bërë të gjithë vendet e tjera perëndimore. Ka qenë mesazhe të qarta. Megjithatë, sigurisht që presidentin Zelensky ne kemi patur nëpërmjet video mesazheve në parlamentin ton, e kemi patur në kohën kur ai bënte thirrje për mbështetje dhe e kërkoi sigurisht që Ukraina të bëjë pjesë e Bashkimit Evropian, ndërkohë që ja ku jemi sot. Sot jemi përpara faktit që Volodymyr Zelensky vjen në Shqipëri, ka ardhur ditën e dieshme në mbrëmje dhe sot do të jenë takimet zyrtare. Ne duam që në fakt të nisim edhe bisedën me të ftuarin ton të parë, këshilltarin për çështjet e rinisë, do të kemi Denis Ganxha, antar i Këshillit të çështjeve rinore të presidentit Zelensky. Good morning. Good morning. Denis. Welcome. Good morning to you. So we were describing the visit of the president of Ukraine, Volodymyr Zelensky, in Tirana. It's been some days that we heard that he will be in Tirana for this important meeting. We'd like to know more about how is the perception of Ukrainian media about this meeting, because this is the first meeting to the Balkans since Russia's invasion, right? I will be translating all the time, so if you give me some seconds in between to do it. Thank you very much. E pyes se si është perceptuar nga mediat ukrainase vizita e presidentit Volodymyr Zelensky në Tiranë, duke qenë se është edhe ardhja e parë e tij në Ballkan përgjatë që për periudhës që Rusia e pushtoi Ukrainën. So first of all, we didn't really know because it was not announced on the official website. Fillimisht nuk e ditim sepse nuk ishte publikuar në website-in zyrtar. Yes, you can continue. Yeah. So yesterday he was in Saudi Arabia to discuss the peace formula. Ditën e dieshme në fakt u diskutua pak sa i përket ardhjes së tij. And no one ever knows where he's actually going. Dhe asnjë në fakt nuk e dinte se ku ai do të shkonte. So the news came up only I think at 3 a.m. in the morning. Dhe lajmi erdhi vetëm në orën 3 në mëngjes. So I can't still tell you the reaction because it's only 8 a.m. in Kiev. Dhe ndaj unë nuk mund t'ju them juve për reagimin e mediave apo opinionit publik, duke qenë se sapo jemi pak më parë, domethënë jemi njoftuar për ardhjen e Zelenskit. But because I was preparing for our talk and I found nothing yet, only in Telegram. Ai thotë që ishte përgatitur për këtë intervistë këtu me ne, por në fakt nuk ka gjetur asgjë. Vetëm në Telegram. Vetëm në Telegram. Që është një rrjet social, pak më jo që përdorur në Shqipëri. So okay, tell us your opinion about this visit and this summit too, because it's like the first summit that we're going to dedicate to Ukraine in Balkan. Na trego pak më shumë për opinionin tënd lidhur me këtë summit, duke qenë se është summiti i parë në fakt ballkanik që i kushtohet Ukrainës.
You know, right now, Ukraine is seeking for any partner who understands the importance of us winning this war. Ukraina është një situatë që është duke kërkuar partnerë të cilët një farë mënyrë kuptojnë çfarë interesash apo çfarë do të arrijë Ukraina në këto momente. Especially we want to collect those who want to establish peace in Europe. Sidomos ato të cilët duan të sjellin dhe të stabilizojnë paqen në Europë. And I think the Balkan countries who of course faced, unfortunately, the war in the 90s, you know a lot about the importance of peace. Dhe fatkeqësisht vendet e Ballkanit, të cilat janë përballur me luftën, sidomos gjatë viteve 90, e dinë edhe më mirë kuptimin që ka fjala paqe. And especially knowing that all of us together, we want to join the EU, we want to make EU better and bigger. Dhe gjithë e dimë që qëllimi ynë i përbashkët është që të bëhemi pjesë e Bashkimit Evropian, ta bëjmë edhe më të mirë dhe më të madhe këtë bashkësi europiane. The cooperation of our countries on the highest level is needed. Dhe bashkëpunimi më i lartë dhe sa më i ngushtë i vendeve tona është i domosdoshëm në këtë momente. And I personally have been to Tirana prior to the war. Unë kam qenë në Tiranë përpara luftës. And I know lots of good Tiranians from the civil society who are just great people with whom, of course, we will cooperate more whenever we have this chance. Dhe kam marrëdhënie të mira, kam një lloj networku me njerëz të shoqërisë civile, aktivistë, të cilët sigurisht do na ndihmojmë ta kalojmë një farë mënyrë këtë lloj situate. Denis, let us ask you, how is the situation right now? There has been 2 years since the Russian invasion, but we haven't spoke that much about the situation right now, about the attacks, about the families. How are they? Which city right now are more like, if we can say, not calm, but can start More secure? more secure or work on a regular basis, and which cities are more in delicate situation? Flori pyet, ta tregoj pak më shumë se si është gjendja e Ukrainës në këtë momente, për të ditur më shumë cilat qytete janë më të qeta, cilat qytete është duke punuar që të stabilizohet situata, për të ditur më shumë se si është situata e Ukrainës 2 vite pasi është pushtuar nga Rusia. You know, you can't call any Ukrainian city a calm city. Nuk mund ta quash asnjë qytet të Ukrainës si një qytet të sigurt. Because Russia has the rockets which can destroy the peace outside even right now in seconds. Sepse Rusia ka raketat me të cilat mund të shkatrojë paqen në sekonda. Especially Russians having bought lots of rockets from Iran and North Korea. Dhe sidomos Rusia që ka bler raketa nga Irani dhe nga Korea e Veriut. But I'm afraid to say this, we Ukrainians already used to war. Dhe më vjen keq ta them këtë, por ne ukrainësit jemi mësuar me luftën. What does it mean used to war? Because being used to that is not a normal thing nowadays. Çfarë do thotë jeni të mësuar me luftën, sepse ti je mësuar me luftën nuk është diçka normale. If we speak about Kiev, I would say that everyone already is used to lots of funerals, bad news, and understanding. Jemi mësuar me shumë funerale, me lajme të trishta. And understanding that any night can be the last one, because the Russian rockets, they don't judge you who you are, they just kill you. Dhe fatkeqësisht raketet ruse nuk të gjykojnë se kush je, por thjesht të vrasin. But 2 weeks ago, I have been to Kupiansk. Por 2 javë përpara kam qenë në Kupiansk. Is it a city? Which is just, it's a city 7 kilometers from front line. Është një qytet i cili ndodhet 7 kilometra larg qytetit nga i cili po jeton edhe kemi këtë lidhje nga Denisi. And the bombing there never stops. Dhe bombardimet atje nuk ndalojnë kurrë. And what the mayor told me, Dhe çfarë më tha kryetari i bashkisë është që Denis, we have mobile shelters staying on the streets, and I have never seen a single person using them here. Dhe ata nuk kanë parë asnjë person using them inside of the city?
Yes, they don't go to shelters to protect themselves from bombings. Dhe nuk ka parë, edhe pse kjo situatë bombardimesh e ka parë në këtë qytet për cilin ai po flet, nuk ka parë njerëz të cilët shkojnë në këto zonat e sigurisë. Shelters janë disa zona të krijuar në mënyrë që të mbrohen nga bombardimet. E rikujtojmë edhe një herë për publikun. Why? Why does this happen? Pse po ndodh kjo? Because we are used to it. Sepse ne jemi mësuar me luftën. Reality. Ky është realiteti ynë. Pra, në një farë mënyrë për ta shpjeguar pak më thjesht për publikun, qytetarët e Ukrainës kanë vendosur të përballen dhe mos të fshihen në këto zona të cilat të mbrojnë nga bombardimet. Are they still continuing their life as previously? No. A janë duke vazhduar njerëzit jetën si më përpara? There is no previous life for us, unfortunately. It has been cancelled on the 24th, 2022. Fatkeqësisht nuk e jetojmë dot jetën si më përpara, ka qenë ndërprer kjo që në momentin që nisën bombardimet, që nisi lufta nga ana e And you know Rusisë. what's scaring for me? I think several days ago, the mayor of Tirana reposted my friend's Twitter. Disa ditë më përpara, kryetari i Bashkisë së Tiranës i ka bërë ripost, ka rishpërndar postimin e një mikut të Denisit. And there was like a photo of us young Ukrainians with him. Dhe ishte një fotografi e jona e të rinjve Ukrainas me kryetarin e Bashkisë Erion Veliaj, Which was made in 2021. I cila ishte And bërë the në 2021-shin. And the saddest story is that one of the guys on the photo, he's already dead because he joined the army. Dhe fatkeqësisht një prej djemve I cili ndodhen në atë fotografi ka ndërruar jetë për shkak se ju bë pjesë e ushtrisë ukrainase. And he died in the front line defending Ukraine. Dhe ai vdiq në frontin e parë duke mbrojtur vendin e tij Ukrainën. So we will never be Have you the same lost? again. Have you lost Kështu që ne many? nuk do jemi Yeah. më kurrë njësoj. Have you lost many friends, Denis? Ke humbur shumë miq, Denis? Enough to understand that we must bring everyone from Russia to responsibility. Mjaftueshëm për ta vendosur Rusinë përballë përgjegjësisë që duhet të marrë. Denis, I would like to ask you, you were telling to us that your life is not as same as it was years ago because of the situation with Russia, the invasion and the war. I would like to ask you, in Kiev, what does it change? E pyes për Kievin, çfarë ka ndryshuar tashmë në Kiev? Duke qenë se ne mund të bëjmë ndoshta këtë krahasimin përpara luftës me Ukrainën, në kuptimin që çfarë ka ndryshuar edhe në mënyrën se si njerëzit e jetojnë jetën e tyre. Last winter we have spent with no electricity. Nuk kemi elektricitet. This was better, but the thing is that you never know when the alarm will start. Por çështja është që ne nuk e dimë se kur do të bjerë alarmi. When the terror will continue. Se për sa kohë do të Because vazhdojë Russia- terrori. Sepse Rusia They have the ballistical missiles which can reach Kyiv in a second, and they sometimes use it. ka bomba të cilat mundet ta dëmtojnë Kievin shumë shpejt. And especially you can see the scars of war all around Kyiv because you remember Bucha. Dhe për fatin e keq mund të shohësh plagët e luftës në kudo në Kiev, ashtu siç e mbajnë mend edhe ngjarjen e Buçës. But the worst and the saddest that right now the city center is not closed because of carnivals sometimes. Of the carnivals? No. The city center Yeah. is not closed because of the carnivals as it used to be before the war, Oh, okay. but because of funerals. Ja. Fatkesisht thot ai që sheshi I kryeqytetit nuk është më I bllokuar apo I mbyllur për shkak të karnavaleve që duhet ishte në këtë lloj periudhe, por për shkak të funeraleve në Ukrainë. So right now this is how Kyiv has changed. Kështu që kjo është se çfarë ka ndryshuar në Kiev. But is it hard even for you when you lose someone, like your friend, for example, to go to their funeral? Is it still safe to do the ceremony like every culture and country may have?
Sa e vështirë është për ty që të humbasësh miq dhe jo vetëm kaq, por të jeni pjesë e funeraleve, a keni mundësi për të zhvilluar ceremonitë funerale, sikurse keni traditat tuaja, apo një farë mënyre duhet të shmangni disa procedura për shkak situatës së luftës? It's very hard. It's very hard. You just can't stand normal. You want to cry as a normal person. Është shumë e vështirë për ne vetëm që mund të bëjmë është të qajmë si njerëz normal që përjetojnë situata të tilla. Dennis, if we can change the subject just for a minute and maybe give a smile to everyone in the morning, because no matter the situation of the meetings that President Zelensky will have with our Prime Minister, our President, our head of the Parliament, let us ask you about your wedding, because I saw a post and we should say that the ceremony, for sure, the bad situations sometimes cannot stop someone for being happy. And we should say that. Ta ndryshojmë pak edhe situatën se folën për luftën dhe për takimin e Zelenskit, për kampanje fotografi, thot Flori në rrjetin tënd social, dhe dikur është martuar vetë Denisi, apo jo? Ka postuar një fotografi, ndoshta na tregon Denisi pak më shumë. Duhet ta themi që nuk duhet vetëm të flasim për gjëra të cilat na trishtojnë, duhet flasim edhe për gjëra që na ka dashuri edhe në luftë. There is love even in war. True? Of course, we need to have it. Patjetër na duhet ta kemi dashurinë, thot Denisi. They wanna to destroy us from the inside. We will not allow them. Ata duan ta shkatrojnë nga brenda, por ne nuk do ta lejojmë këtë gjë. And you cannot cope on this war on your own. Dhe nuk mund t'ja dalësh kësaj lufte vetëm. It's hard to be alone in this war. Është vështirë të jesh i vetëm në këtë luftë. And even in life. So, love must prevail. Love must prevail. Kështu që dashuria duhet të prevalojë, duhet të jetë mbi gjithçka. Can sometimes this situation like war can make someone and love make it come more closer, if I may say? Or sometimes even think of your loved one, like not to lose your love of your life, the love of your life too. E bën një lloj kjo situatë e luftës të bën në një farë mënyrë që mos ta humbasësh dashurinë e jetës apo thjesht aty për ta dashur njeriu e jetës, një farë mënyre. Love is the war is changing approach to all life. Lufta ta ndryshon gjithë jetën, thot Denisi. You think of your values in another way. Mendon për vlerat e tua në një mënyrë tjetër. And you start worship things like friendship, family, and love a lot. Dhe fillon të mendosh për gjëra të tjera si familja, miq dhe dashuria pak më shumë. I'm a civilian, I'm not a military guy. Unë jam civil, nuk jam një djalë ushtrie. But still having a feeling that any day or any week can be your last one. Dhe prap kam këtë ndjesinë se kjo ditë apo kjo javë do të jetë e fundit për mua. Gives you the understanding that you must enjoy every day of your life as much as you can in these circumstances. Dhe kjo më bën të kujtoj dhe të kuptoj që duhet ta jetoj jetën sikur të jetë e fundit, në çfarëdo lloj momenti që unë të ndodhem. And it's normal that after I finish this interview, I will go kiss my wife, grab my morning coffee and go to my work. Dhe patjetër thot pas kësaj interviste do shkoj të puth bashkëshortën time dhe do pi kafen e mëngjesit dhe do shkoj në punë. Is this like it may be the last kiss sometime? I don't want to dramatize. A mund tjetë kjo një farë mënyre puthja e fundit, thot nuk dua ta dramatizoj, por ndërkohë kemi një fotografi të Denisit me bashkëshortën e tij. So we are showing a photo of you with your wife. Tell us about the day when you proposed to her. Na trego pak më shumë për ditën në cilën ti e propozove. Don't be shy, don't be shy. Atë mos u tregoj turpshëm. I came just from my hometown, which is in Kharkiv region, with understanding that it's the day. U ktheva nga vendi, zona në cilën unë kam lindur dhe mendova që kjo është dita. You had a long relationship with your wife? And what is her name?
Her name is Sofia. Sofia, okay. E pyes sa I gjatë ka qenë marrëdhënia e tyre dhe si quhet? Sofia është bashortja e tij. So, your relationship was long? Was a long relationship? More than a year. Kanë pasur një marrëdhënie prej më shumë se sa një viti dhe ka ardhur momenti ta kurorëzojnë me një martesë. So you proposed. Yeah, what were you thinking that day? Yeah. Çfarë po mendoja atë ditë? I think as a normal man, I'm the happiest man in the world this day. Është diçka normale, është diçka që të vjen në moment në një farë mënyre. And how did you meet with each other? Dhe si u takuat? We were mad because we had common friends, so they make us meet each other. Jemi takuar për shkak të miqve të përbashkët që një farë mënyre na kanë takuar. Greta was expecting a response like that. We met at war. Come on, no, we are not military. Yeah. It was love at first sight. A ishte dashuri me shikim të parë? Yes. Perfect. Maybe if you want to share some moments, some memories. No, if you want, you will share something because when you posted those pictures, it was like, oh my God, let people live. Those are the emotions that people should feel, and not feel the pain, not feel the invasion. So that got everyone emotional, to be honest. Because we have seen even other scenes, emotional scenes. A mother waiting for her child, a kid and a parent like hugging each other, and even young people who should love too, and that's important. So tell us more about that day. What did you think of that day? How did you create the proposal, or it was something spontaneous? Na trego pak për ta përmbledhur, na trego pak më shumë për historinë tuaj të dashurisë, për te çdo gjë. Për propozimin. No, I was just happy. That's the thing. Isha I lumtur, kaq ishte, një farë mënyre. I gathered some friends during the wedding ceremony. Mbledha ca miq në ditën e ceremonisë. Some of them are militaries. And we were all happy. Ca prej tyre janë ushtarak. Because yes, we lived through a lot with my wife, with my friends. Sorry, can you repeat it again? I didn't heard it. We lived through a lot of things with my wife, my friends. Kemi kaluar shumë gjëra të rënda, thotë, jo vetëm me miqt, por edhe me gruan, kështu që një farë mënyre kjo edhe ceremonia e dasmës ka qenë një lloj mbledhje me miqt. But the day we had the ceremony, we had this time to be young, to enjoy the life. Dhe ditën që patëm ceremoninë, patëm atë momentin për të qenë të lumtur, të rinj, për të qenë bashkë me njëri tjetrin dhe për të ndarë momente të bukura me njëri tjetrin. But yet, we haven't received any wedding presents. Nuk kemi marr asnjë dhuratë për dasmën tonë, ende. Because we asked everyone to donate the money for our fundraiser for the army. Amazing. Sepse ju kemi kërkuar miqve si dhuratë ditëlindje që t'ju dhurojnë këtë paratë për fondacionin I cili sigurisht ndihmon ushtrinë ukrainase. We collected somewhat of $3,000 and bought the important things from my friends from the brigade near Bakhmut. Okay, 3,000 you said. Kanë mbledhur rreth $3,000 të cilat janë dhuruar edhe ushtrisë ukrainase. Thank you very much, Denise, for everything that you shared with us. If I can, maybe we can ask you like a last question. Do you have any friends that live in Russia, and do you have communication with them regarding the situation with Ukraine and Russia? A ke ndonjë mik në Rusi dhe çfarë thuhet për situatën Rusi-Ukrainë nga andej? No, all of my friends who are Russians, they have left Russia many years ago. Të gjithë miqtë e mi të cilët janë rus, janë larguar nga Rusia vite më parë. Because of them like friends, they're just someone on Facebook. People who you know. Just we met maybe once alive. Yeah. What about friends that may live in Albania? Because there are a lot of Ukrainians that live in Albania right now. They feel it as a safe country, and for them to wait President Zelensky, it is important. Po miqtë e tu në Shqipëri, sepse Shqipëria është parës një vend I sigurt për gjithë ukrainase dhe sigurisht ky takim I Zelenskit në Tiranë është besoj një ngjarje e rëndësishme edhe për ta. Dhe ndoshta do ta presin, ndoshta do ta shohin nga afër. Yeah.
I don't really have a lot, but we've met with some, and of course I feel their support. They sometimes write, on Facebook, on WhatsApp. Nuk janë të shumë, për ata cilët janë, kam komunikim në WhatsApp, në Facebook, her pas here. And for us Ukrainians, the most important thing right now is not to be forgotten. Dhe gjëja kryesore për ne ukrainasit është që ne mos të harrohemi. Yeah. And of course, we want to feel this support, and I hope that Zelensky visit will strengthen our relations. Dhe patjetër që ne duam ta ndjejmë këtë lloj mbështetje dhe ardhja e presidentit Zelensky në vendin tuaj sigurisht është një formë mbështetje. Okay. Thank you, Denise. Thank you very much. Thank you.